Prokuroria themelore në prezent ka ngritur akt akuzë për keshpërdorim të pozitës zyrtare kundër të Panderit me inicialet IA. Bën të njohur kryeprokurori prokurisë themelore në prezent sy logja përmes telefonit për radiotelevizionin Besa. Në akt akuzë thuhet se Panderi me inicialet IA në cilësi të personit zyrtar punonës në një institucion qendror të Republikës Kosovës, gjegjësisht nga Ministria Kulturës gjatë muajit shkurt të vitit 2013 duke shfrytzuar detyrën zyrtare, i ka tejkaluar kompetencat e tij duke mos i përmbushur detyrat zyrtare, ashtu që operatori ekonomik Veselin në Prizren i ka mundësuar të përfitoj materialisht. Si pas prokurorit Hoxha, i Panderi i rastit me inicialet IA me veprimit e tij ka kryer vepër penale keqpërdorim të pozitës apo autoritetit zyrtar. A i tregon se fjala është lidhur me rastin e investimeve në stadiumin e Lirisë të qytetit të Prizrenit.